Zoti tregoi se ai I zhdukuar miqtë e Beni Israilve dhe se ata I bëri trashëgues të vendeve të armiqve, për të treguar edhe se Beni Israilet në vend që të falëndëronin për gjitha këto mirësi, u bën bukshkelës. Zoti urdhëron e thot: وجاوزنا ببني إسرائيل البحر فأتوا على قوم يكفرون على أصنام لهم قالوا يا موسى اجعل لنا إلها كما لهم آلهة قال إنكم قوم تجهلون. Ne me madhërin ton bëm që Beni Israilet të kapërcejnë ndetin, por kur ata erdhën te një komb që vazhdonte të aduronte, I dhujt than: O Musa, bëj edhe për ne një të adhuruar si të adhuruarit e këtyre. Musa ju tha: ju jeni një komb I paditur, ju nuk e dini se adhurimi që u bëhet të tjerëve e jo Zotit është punë fare e kot. Dhe Musa I shtoi edhe fjalët: Inna haulai mutabbarun ma hum fihi wa batilun ma kanu ya'malun. Pa dyshim feja që ushtojnë këta do të shkatrohet dhe punët që ata bëjnë janë krejtësisht të kota. Qale e gajra Allahi e bëgjikum ilahen, wa hua faddalekum ala l'alamin. Musa ju tha: a përveç Zotit të kërkoj një të adhuruar tjetër për ju, kur ai është Zoti që ju ka bërë juve të virtytshëm mbi të gjithë të tjerët? Ai Zoti mbyti armikun tuaj, ai ju nxori në bregun e shpëtimit, ai ka dërguar pejgamber ndër ju, as keni turp e kërkoni Zot tjetër, kur Zoti ju ka dhënë gjithë këto të mira. A bëhet I adhuruari me duar, si mund të merret për Zot ajo gjë që e sajojnë vetë robt? O idh anjaynakum min ali firauna yasumunakum su'al adhab yuqattiluna abna'akum wa yastahyuna nisa'akum wa fi dhalikum bala'un min rabbikum 'azim. Kujtojeni edhe atë kohë kur ju shpëtuan prej ngatresave munduese të faraonëve, të cilët ju mundonin shumë, ata vrisnin ndjem tuaj dhe linin të gjalla femrat tuaja, me këtë mënyrë ata donin të thyenin forcën tuaj dhe t'ju çnderonin. Por në këto që ju ndodhnin, për ju kishte një sprov të fortë prej Zotit tuaj, sa shpejti haruat këto të mira. ووعدنا موسى 30 ليلة وأتممناها ب10 فتم ميقات ربه 40 ليلة وقال موسى لأخيه هارون اخلفني في قومي وأصلح ولا تتبع سبيل المفسدين. Ne kishim urdhëruar Musajin që të bënte 30 net adhurim dhe ai e kishte pranuar atë urdhër, I shtuam edhe 10 net të tjera dhe kështu u plotësua koha e adhurimit të tij 40 net. Musa I kishte thënë të vllajit të vet Harunit: bëhu zëvendësi im në kombin tim, ndreqi punët e tyre dhe mos ndiq udhën e ngatrestarve. ولما جاء موسى لميقاتنا وكلمه ربه قال رب أرني أنظر إليك قال لن تراني ولكن انظر إلى الجبل فإن استقر مكانه فسوف تراني فلما تجلى ربه للجبل جعله دكا وخر موسى صعقا فلما أفاق قال سبحانك تبت إليك وأنا أول المؤمنين. Kur Musa erdhi në kohën e caktuar prej nesh dhe Zoti I bisedoi me të, ai tha: o Zot, bëj që unë të shoh ty. Zoti tha: ti s'mund të më shohësh mua, por vështroj një herë atë malin që ke përballë, nëse mali qëndron në vend, atëherë mund të më shohësh. Dhe kur Zoti u shfaq malit, e bëri malin cop dhe Musa I tira të fikët, e u rrëzua për tokë. Kur erdhi në vete tha: ti s'ke asnjë tëmet, bëj teube tek ti dhe unë jam më I pari atyre që të besojnë e të binden ty. Kuptimi: kur Musa erdhi në kohën që I kishte caktuar Zoti dhe bisedoi me Zotin pa ndërmjetës, tha: o Zot, më ke dhënë gjithë këto të mira, ma trego veten tënde që ta shoh. Kur Musa I dëgjoi fjalën e Zotit pa ndërmjetës prej gëzimit, lakmoi të shoh edhe veten e Zotit dhe I tha: o Zot, bëj që unë të shoh me sy. Kësaj kërkese të Musait Zoti u përgjigj: o Musa, ti sa ti je gjallë nuk mund të më shohësh, por vështro malin që ke përballë, I cili është më I qëndrueshëm se njeriu. Kur unë t'i shfaqem malit, po qëndroj ai, atëherë edhe ti mund të më shohësh. Kur Zoti u zbulua malit, mali u coptua dhe Musa I tira të fikët e u rrëzua për tokë. Pas një farë kohe, kur Musa I erdhi në vete, tha: o Zot, unë të pastroj ty nga të gjitha të metat. Bëj teube dhe kërkoj ndjes që kërkova një gjë që është jashtë fuqisë sime dhe unë jam I pari besimtarve të madhërisë tënde. Shpjegime:
Bejzaviu thot ky ajet tregon se është e mundur që Zoti të shihet, sepse Zoti nuk i tha Musait unë nuk shihem dhe s'është e mundur të shihem, por i tha ti s'mund të më shohësh. Pra fakti që Musai nuk mundi ta shihte Zotin nuk do të thotë se nuk është e mundur që Zoti të mos shihet fare. Nëse do të ishte e pamundur të shihej Zoti, Musai nuk do të kërkonte që ta shihte atë, sepse për pejgamberët është e pamundur që ata të kërkojnë një gjë prej Zotit dhe ajo të mos bëhet, pasi pejgamberët patjetër që i din ato gjëra që janë të pamundura të bëhen, muhal. Pra kërkesa e Musait për ta parë Zotin është një arsye fare e qartë se është e mundur, mumkin, të shihet Zoti. Pasi edhe vetë Zoti e lidhi dukjen e tij për Musai në qëndrimin e malit dhe qëndrimi i malit është diçka që mund të ndodhë. Ajo gjë që varet një gjë tjetër patjetër është e mundur të ndodhë. Prandaj thënia e Zotit për Musain, ti s'mund të më shohësh mua, do të thotë për të më parë mua duhen disa mjete, të cilat ende nuk i ke ti. Pra ka kuptim që Zoti mund të shihet. Fahri Raziu thot se fjala që ka dëgjuar Musai ashtu siç thot Imam Eshariu është fjala e amshuar e Zotit, e cila është pa shkronja, pa zë, kurse Imam Maturidiu thot se Musai ka dëgjuar fjalët e krijuara të Zotit me shkronja e me zë, prej asaj pemës së përmendur në suret e tjera. Fraza subhanake tubtu ilejke, o Zot unë të pastroj ty nga gjitha të metat dhe të kërkoj ndjes, do të thot se Musai ka kërkuar ndjes, pse ai kërkoi një gjë pa kërkuar më parë leje prej Zotit. Mundësinë e shikimit të Zotit në dynja e tregojnë jo vetëm ky ajet, por edhe ajete të tjera. Për këtë mundësi nuk ka ndonjë pengesë, as edhe sipas arsyetimeve mendore, por përveç pejgamberit ton, natën e Miraxhit, askujt nuk i ka ndodhur ta shohë Zotin në dynja, kurse në ahiret është vajxhib të besohet se banorët e xhenetit do ta shohin Zotin, dhe këtë e vërtetojnë shumë ajete të Kuranit dhe fjalë të shenjta të pejgamberit.